Mirëmbrëma shqiptar, kudo që jeni në Kosovë, në diasporë, tek deri në Amerikë, mirë se keni në emisionin Matritë të Ministrisë së Shëndetit. Është mysafir special e kena sot për herë të parë në emision Flutra Gashi Tanushi. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Atëherë, kush po përkujdeset për dukjen tonë? Për make-upin edhe flok, për kujdeset Studio Beauty Tina, e cila gjendet në Prishtinë afër Kekut. A ki... Po, vërtet. Te Keki që aty, ose mundi me kontaktu në Instagram Studio Beauty Tina. Faleminderit e dashur. Hasan! Ha, bre? Ka të bre? Qëta shë gjetë me lexu libra, ka fillu emisioni. Qëta shë me lexu? Jo, që fatë lexumi. Jo, një libra, kështë të këqyrë një libra shë akëm paskru ma herët me poezi. A ka sheni? Ka shkru libra në vakë. Ti dhe më thonë ke shkru libra, e qëta shë gjetë me lexu, bashkë në fillim të emisionit, a? Jo, sa të vitë për me lexu, a gjallë, pra dhe që smerë beshë. Po për çka po të me ka zjarmin. Qyshme me ka zjarme? Për zjarme kia? Po me rëcëllën du ushë o bashkë aty e? Ja, këtë nuk e kollin. Se? E jam e kollë se ka poezit zjarë të mrena aty. Vik me e kalëzu zjarë me të flau ka i del. Ka të prehati shto se ka fillu emisioni mos të përda ti për të... Qysh nuk mund të heq me dalë diqysh për këti karakterit. Hajde Hasan, hajde mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Ta është vishë edhe ambasada, me konë me nga kanë zohë shakena me bose. Përshëndetje. Përshëndetje. Aura atut. Po mirë, shëqër. A fillojmë. Shakena me boson të? Atëherë, ikja mjakve, që shëdini është një situatë këgja e rëndë, kështu dhe u bo një farë trendi për të keqë. Po ike në shtete të Europës, kryesisht për paga ma të larta. Sot e keni për detyrë me improvizu një situatë të tillë në spitalet tona. Atëherë, Simon, spitale privata, ti je mjeku kryesor. Shefi reportit. Ta pas kanë drurur. Flutur, ti je teknike medicinale që e ke kry shkollën, edhe për interesosh me bo praktikën që me mujtë me ikë në Gjermani. Po. Okej. Ki me shku të Simoni për me kry praktikën edhe me marrë zanatin. Unë e korrili spitalit, a? Jo, ti nuk je sonte biba, ti je një pacient. Për ndryshem kështëm. Edhe për qef, nuk je të shku të mjeku, po veç shpejzorit. Ja, kërkur shkon për qef të mjeku. Po, qo. A po shkojnë atash? Po suksese. Kale shiri. Ata jena këthy me pjesën e ambasadave që thojmë na pjesën e sponsorve që mbështesin emisionin tonë e që sponsor kryesor është autoshkolla Kader ma e madhja edhe ma rëndësishmja në krejtë Kosovën. Në krejtë rruzën të Kosovën, 10.887 km2, është autoshkolla ma e madhja, gjitha kategoritë aftësimin profesional të kandidatëve për patent shofer, mënyrat më të reja, metodat më të reja, format më të mira të mundshme për me u lehtësu sa më shumë procedurën për me marrë patent shoferin, autoshkolla Kader Gjakov e vetëmja në Kosovë që e ban aftësimin e njerëzve me aftësit kufizume, me automjete speciale veç për njerëz me aftësit kufizume. Faleminderit shumë sabër, faleminderit shumë autoshkolla Kader në Gjakov. Për me kalu te Miliona Estetik, e cila gjindet në Prishtinë, ofron edhe këto shërbime, filler, botox, mezoterapi, rikonturim të nofullës pa operacion, rimodelim të hundës pa operacion, si dhe shumë tretmanet e tjera, po tash me ndrim të lokacionit e cila gjindet në Ulpian për balë postës. Ose e kontaktoni në Instagram Miliona_Estetik. Okej, faleminderit shumë Miliona Estetik për me dalë të sponsorit që të mbështetës së tjetër, që është butiku Eliza, është rroba qeps, dizajner edhe butiki më i rëndësishëm në krejt vitin, në krejt Kosovën, është Eliza. Çka bën Eliza, Flutër? Eliza bën qepjen e fustanave sipas porositë. Për gjithë juve femnave, gjininë e bukur, tash po afrohen festat e fundvitit, që keni qef me pas ndaj fustan pak më unik, fustanin e ëndrave, ju kisha rekomandu me u drejtu te Eliza në Viti. Kojmë edhe i herë në Gjakov të Westfly dhe ABC Travel. Westfly është kompani që banë shqitjen e biletave, rezervimin e biletave, rezervimin e hoteleve, pushimin në krejt botën. Në Gjakov me 2 qendra, me 2 lokacione, të semaforat kryesor edhe të zjarë fiksat. Po ashtu training center aftësimin e kandidatëve të cilët kanë plan me shku me punu edhe me jetu në Gjermani, që sot, ose edhe në Zvicër, ose në Austri, në gjitha vendet gjermanofolëse që thojnë, që kanë mu përgatit për gëtë institut e ban training center në Gjakov, që na sot kena me trajtu një temë paka shumë për njerëzit
që kanë me hikja shtetit për doktorë që ju vynë pa tjetër me digjuën gjermane. Është ABC Travel West Flight Training Center. Faleminderit shumë Valentinit për me dalë të restorane më rëndësishëm, më glamuröz, më i madh për rezervimin e dasmave mundë me kontaktu në QMI Event, të rreth e Lipjanit. Në një vend. Të rreth e Lipjanit restorani më komod, më i mirë, po ashtu edhe me restoranin ditor, ushqime tradicionale, edhe moderne, shka ta donë zemra, më hangër me pi, restorani më i mirë në Kosovë. Edhe për fond, mi falendroj kina disa me që kanë ardhur nga Kroacia, miq të emisionit tonë, miq familje tona që kanë ardhur prej Kroacie, edhe janë sot mosafirë këto te për cilë emisionin është Pjetër Beka edhe Zholle. Kina mosafirë sot, do i falendrojmë shumë që janë prezent këto, edhe i falendrojmë gjithë ju shikues që na përcjellni për çdo javë jeni miq tonë. Atëherë, qyshin e të po dhe vetë që në qitë repart, kujina shtashtina për para, kanë punu, kurse kanë panis me hik hala, doktorët kanë punu 11 doktor edhe 5 motra medicinale. Qëra tash, ka met une si hut, si dëllëndysh, krejt kanë hik, as një doktor në kitë abollant, në kitë repart, nuk e ki krejt vizat e punës edhe heken për Zvicra, për Gjermania me punu atje. Jo që unë jam burë me mirë, o, vish nuk jam të mund me gjetë në vizë punë, se edhe unë kisha hik, se jam ma patriot se këta, edhe unë kisha hik direkt pishtoshit. Jo, është, o, dhe roja e parkingit ka hecë, pasha zotën, i kalon kerët të këtë më shkumrujt kerët e Gjermani, o, se Gjermani pra dhonë se atje, jo, atje se roga ma mirë, o, kryerani jem, ka hik roja e parkingit e potërjone, pse vla me nejt, kur t'hikin doktorët, t'hikin rinia, stresat kryesore të shtetit që ta kanë shu venin të kanë hiku, zotni, si t'hik rinia, si t'hikin mjek, që ka me bati këto? Po ku s'pe ha dreshi një herë politikant, me thonë mi marë vizat e punës e me hik, e me na shliru, e me pështupi, ty në pohesh, kur politikant s'hikin? Jo, hikin doktor... Më do këtë kena pacient. Hajde orë në? Falë në vish pak se... kolege, hajde. Mirë se erdhe. Mirë më Roma, kolegë se për të pas një të këqet që të vardere. Po, do të pak me shtrëngu në brava të... Ajni mirë, apo... Hajde, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, doktor. Spët një, s'pëdi. Hajtë se ma vënd kujtëna, po ngëm se erdha pak për një punë. Hajde harkoft, orë në? Po shjeti më smore? Unë jam Gjevria, Gjevi shkërtë më thiren. Po, se ka thonë. Ginekologji i brejmë kanë me internacionale. I kom qitë letrat, kom apliku për me shku me punu në Gjermani si mëtër medicinale. E thasha mu i bre doktor me bo praktikën të te. Që? Ajo thash publik i dashtëm. Ajo thash se janë të në shu krejt, që rasti konkret, kjo e pasa shqit veç vizën e punës, edhe kjo ko me kijat, ko me hec. A përsheni, tash pëse me nejtë në këtu? Veç pak, pse për po hek, pse s'po rejnë këto kushtet e mira, roga dhe këto besa po ka rogë, venin e punë se kitë sigur, bërë në spital, ku me marë, me pas vend punë sigur të kitë sigur, pse po hek, pse s'po rejnë këto? Kum, kësëva? Pat kanë lonë me ta, jënë të ikë alamet, doktora, specialista, drejtëra të reporteve për rion e me shkollë të mesme me punu këtë. Jo, doktor, unë jem të jaferë, në Gjermani kësë me të pash pozëti. Por në ole që aty? Veç po së më kalëzëva, muj me mojë praktikën. Po, praktikën, po, veç ka dole, se i kam tash dësajnë në këto. Ka dole. Jam të kujtu vetë me veti, qysh nuk jara, për shembull, naj Gjavit Halita, naj dikush, ma thona ka marrë vizën e punë, se po ja, i ka 2-3 miliona, pse ka me shkua, i vinë nërmajnë se doktor ka me hikë, qysh kujtove ti? O, ti doktor, a ka mundësi bre pak ma shpej, këta dëmë ma se në komfort vak, se mu është të më prit një ardhme e ndritur në Gjermani. Ti ardhme e ndritur, pse po do me shku bra, ka kushte më të mira si këtu, pse i ka do me shku tjat, ja? O, ti doktor, për si të tonë, ta din po janë kushtet më të mira, rruga më e modhe. Ku rruga? Në Gjermani rruga më modhe se në Kosova? Prit ka dole. Pse, sa pas ka sahatin doktorë në Gjermani, pro? Hajtë, sa pas ka sahatin? Pa i mvarët kur e vetë, për shambull nëse e vetë para dite, mënët me ka nana, veta, që e vetë mas dite, që lëndrimi, ti kun ka 4-5 tash s'pëdi, njërin që farvo. Ja, në këtë vesë sahatin kështu sa e ka, po, oren kështu me pare, sa e ka, sa? Kështu me pore, o ty be, o doktorën e fërt, kështu me morë ka nuk mirë, na veç e di që qaj Rolex-i adin, kushtë të ndej pi 5.000 dhe e përpijet e ty be, na zonë i kom ditë që i kom su pi qasaj Mërena Tarokit në Instagram, se me të kalëzun drejt, nuk jam fërtën e meraklijërave, unë që me ma knot shpirtin, bijeteria të më pëlqenë shumë, edhe vëth, o qëre, veç këqëre, fërt i du vëth të doktor. Maza ma kesh për ty, maza ma kesh doktori për ty, e për Gjermanin se i morin doktor të kur ti e ja shesherin, të kontrolon doktor Noze këtu, të hadreshit, shkën në repart atje të pret doktor Noze atje. E vonë kam e hikë.
Pasha Zotën, vish pak, o pasha Zotën vonë ka me hec. Shtash vish sot janë nënshkujnë e kujna u putën atje për Gjermani, kishe për shërim jashtë shtetit atje. Edhe ai para deset i ban letra dokumentet gota, unë shkoja pres në repart atje dhe i tham, kusht pasa kontrolluaj doktor Budall që ku ka kontrollu, ma zama kesh. Mirë. Doktor, Po, i mos ma zgacat kallëzova që pëm pret një arme e ndritur në Gjermani. E ndritur në Gjermani. E shka po të intereson ty me ditë mas pare? Për shambull që të sanet kryesur e bre doktor atjen qëtu ma kryesur. Për shëndetësi që ka janë qëtu. Ma baziket. Ma baziket, për. Qëre? Ti tash si mota medicinale, ty mas pare, dvyn me ditë mas pare. Si të hish në spital të mas pare e merë pinin. E shetë aty, e merë gjershme, e mosh me ujë, e nërë mu vuk, nuk e len me vlu shumë. E len vish pak mu vuk, e merë kafe, një shetë 2 kafe, 2 shisher, edhe e përzin të e këshira është ta me lëbol, normal në kofë se e pin të mesme. Në kofë se e pin të ilë, t'ja shetë 2 kafe, një shisher më vore, që shipin doktor të kafe të këto. Apo din? Një qitë më vore që atë kafe? Jo, kafe me pjek, më maru kafe. Aty në repart. Pse kafe, doktor, unë më falë, mos jetëm keq kuptu, nuk të thashën e që jem të shku mu martu me vizë në Gjermani që po mësën që shmja qitë birrive kafet. As nuk po shkoj atje me punu në restoran në shank me qitë kafe, po ko marë vizë pune për me shku me punu në spital në Gjermani, po thamë. Pra në spital ke shku me punu, dhe me shku me punu, po janë sanet bazike që do të mi ditë, që është metodën që shpunojnë na. Dhe doktor Kof, jam e spital që ka jetu thonë. Po krejt doktorët më në Kosovë që shto punojnë, e punën e parë, si që kënë doktor Resha, si t'janë një spunës në spital mas pore e shetë kafe, në trangë, përveç kësane nuk është kur gjanë me shetë kafe, po te e ki dhe ma kryesor me ditë me këshyrë filgjanin. E pinë kafen, e merë, e këthen, e len pak, si doktor Resh, si më të medicinale, dhëtë me ditë shumë rëndësi kjo punë. E len edhe e merë, e këshyrë ja u spjegon aty në Gjermanve. Se të që t'vyn me ditë kjo nga, se t'vyn me ditë. Shkoj ja u spjegon doktorat, i ka zonë për shamë rruga aty, i ka zonë se ki rrugë për shamë. E ki një farrethe aty, ka zonë se ki fejes, ki martes, jo për nej sen, po këto janë sene që të vynë nga doktorën, të son jam shefi reportit e dione, janë sene që do të mi ditë se ti e merë 2.000 euro rrogën e ki me letra, për shamë. Po ti ka 20 euro jo merë me ja këqyrë filgjanin aty, su ku doktor tonë që i mundë, tonë 10 euro, ati 20 euro. 30 dit janë 600 euro. Po thu që të pare për bileta dhe për të fola kur të vinë Kosova? I runë pare, to jojnë më nëjsen pak shpis, jo nëjsen, hez dita përveç kësojna, më rëndësi është leqe me ditë me qitë falë, me këqyrë filgjanin, po ti si doktoresh do të me tjecë edhe mësit një, Që? Po, për shembull, atë ka arë pacienti tu ka shtrinë në spital. A ka më nejtë pacienti një javë dhe ti shtrimë që aty? A ka më arë dikush gjalli vetë ose shika vetë me rujtë si budal që rrinë të kryjtë ute se s'po mujnë me rujtë doktor, po kanë me rujtë ata? Po në shtanë Gjermani si rujtë, se s'ja unim për përnonë e votë. Po shkojnë shqiptarë tonë mu shëruja shtetit. Po shqiptarë. Shtrihet plaka, vjen shika vetë me rujtë, ti janë niska të dole hinë mahabet me ta, Allah hila jefi ju me ju. Ata gjojnë një djallë të mirë me letra kokusha, kam një djallë të motres. Ti hinë mësit një, e fejon a qike një merë 500 euro, kërrk për mësit një. Në spital? Në spital, po do të mi di qëto sane se të vynë për jetë, të vynë për doktor, gjithësisht praktikohen, të ne praktikohen, edhe delfitimi, a i more 2.000 euro rrugë, po, a i more 600 euro të e këshyrë falën e filgjanit, po, a i more edhe 500 euro pi fjesa, pi martesa, pi kësë në sajna, shtu delfitimi, ty ta shetë rrogën në Gjermani, nga ti shefin e reportit, ta shetë rrogën në Gjermani të këti në 13.000 euro, si ta shetë, shtu kështu. A përshë, për blek i doshën. Tani përthujmë pëse për ikin pacientat Kosovar për shkujnë për këshyrin për shere me dol jashtë. Ku mës me ik, vjen pacientin në spital, të dek, të dhonë shpirt, nuk qëhet doktori me këshyr, se s'ka vakt, se ka me pik kafe, ka një kur te kryin kafën, ka me këthy filgjoni me këshyr, a i që des për në modhe, në ranësi këti falli mi dol mirë. Për që ta të shkrete, do të më shu me dol, ku na una e me nejse, hajtë më sasi më s'mazgat për së më kalzëve unë që shdohet me trajtu pacientin. Mas pari, para se me trajtu pacientin, të mi ditë sanet bazike. Sanet bazike janë qëto, me shqit falë, mi kry qëto sanet filgjonet. Po, për i lashe s'është mirë, se dite, se s'dite, s'është. Po dhe i lashe, cëllat mi, pse, zështë me rëndësi i lashe qërë? Ja, i lashet nuk është, s'ki nevoj mi diti si doktor Resh, banë edhe mos mi dit. Mirë, është, po edhe mos mi dit banë. Po qysh mëre, unë mos mi dit i lashet, për çka? Po qysh mos me dit, për çka po të vynë me dit? Po për shembull, vjen pacienti s'ki ka një ilti, i thonë, del shko blerë në banature. Se dite, se dite, e din, aj, se shko një e banature, se din. Vjen pacienti s'ki një kësia, i thonë, shko blerë në banature. Shkon, e din, aj e banature, s'ti edhe mos me dit s'ka dert. Këtë qëto sanë mund është ti, aty ti kryin aj, qëto sanë ti
Po veç me kanë mi ditë që ta em në ati loqët, se me bë me mordë mu pacientu nëse mi thëmë shka merë një qelës 13, qa një bërë mashinë. Unë do të me di qëfar i loqë mi thonë, unë po thëmë doktor i loqët, se ti dere që tash, krejt që kam ke avancu, më ke avancu me shku me punu në kuzhinë, dikën nëse me gjena i faltore në Gjermani. Mu po më interesën për shëndetësi, o doktor. Për shembull, për kryesuret, për shembull, për smundje që aty i loqet, që ti ka do... Çka duhet për mjekësi që tu? Qërë, ti mas pari du të me di që është me trajto pacientin. Pa t'ka të qaj? Po, mas pari vjen pacientin, pacientin du të me marrë me të mirë. Ti je doktoresh, je motër medicinale, ti je e shenjt, ajo kejti mytin e kanë ty. Vjen pacienti. Ku për ta, doktor, në pas t'i mytin, mu, inshallah, zhëtit. Ti e merr me të mirë pacientin e shtrinë në spital. E shtrinë në fund kime nejtë 1 javë ose 2 e shtrime. A ti a bën mi puthë në Gjermani? Jo, ti e merr me të mirë, dhe e sot ja nisin më arë familjarët e vetë, a di që vinë mi pru banana, i binë portokalla, i binë soka, Coca-Cola, fonda kësi senësh. Ti e merr me të mirë, ti këte e sot ja binë që ato senësh. Edhe ti shkon kishë jam të kontrolu. Ajo me ymët që ti pe kontrolon mirë, që atë mundohet me të korruptu të jep ty portokalla, banana, të jep soka. Sa na di që mi shku ti ma shpesh të kryte me... Ti dhe sa t'ja marrësh ato pemë, perime, e t'ja marrësh ato soka, ti rrin gati. Ka i herë shkon e këshyr, edhe mos e t'ja marrësh shkon e këshyr, po vishë këshyr, a i ka prun djallin e sen tjetër që mi javjedh dhe ato. Ose javjedh, ose ti falaj e vetë. Apo din, i merr ato pemë, perime, edhe i merr sokat. Shka ban? Që është shkon t'i shën të shtëpia jote. Për një muaj ditë ja heke vezvesën ti. Longje, portokalla, banana e heke vezvesën. Ose është një formë tjetër si doktor që je vigjilent, nëse do me fitu ma mirë, ti mund është mi marrë. Krejt që ato pemë, krejt që ato longje, më shku me lidhë me kontratë, me ata që a dy se e ka za drogën për para spitalit. Trafika që e në spitalit. Shkon i merë, krejt që ato pemë, që ato sane soka, shkon trafik, aty të za droga, ja shet atina, a mund të mja shit me gjysë që me. I parasysh. Edhe del fitimit ti përveç rrugës, po fiton tash, po fiton në pemë, po fiton në perime, po fiton në pije, në filxhan, fiton në sitni. Ti, ku të shkosh në Gjermani, jo e ardhe e ndritur, po ti kimi apo harin fort. Milioner, ata Gjerman janë budal janë Gjerman, duhem të po mund. kalzën teore, po mja kalu, dajës pjetër, që tash më bo ma milionere, sa haj, kësme. Hajde, parë se me akullore s'fitu. Hajde, ngëm. Hajde. Ti do... Mirë, do me thonë që të ko kanë kryesure, tash veç u met një pacient më duke këtë është jashtë. Ko, pacientat janë të shku për Gjermani, shkojnë, zvetë kush më kontrolu këto. Për një me... Jo, ma shfarët, jo, ma shfarët. Loj mu dëk që janë i vazonin O, dikon. zvjen kush më kontrolu në kosë. O, doktor! O, doktor! Thuj nuk është doktor. O, nim, bre! Thuj është atje në O, sotë. nim, o, doktor! Po qysh më remi thonë solti ko ke këtë? Pa. Do të mi thonë, o ti shka thuj edhe... O, nu... O, miq! O, ka për mëjë që sëm po hetë, si më ti. O, me të kopi, po pa thot doktoris, jam këtu, tha thuj, jam në solt operacionit. Nima? Ska shku privata i me pënu. A për më ka të ti mu kja ambulon të nuk, o sol operacionit, ka për mëjë të ushtë dhe që të sa përshë. O, doktor, po thot, kjo është privat në konsol operacionit, po thot, qa mi thonë? Shtrinje që aty, a vërteti, mera me tegre, mos e merë me të mirë ashtu. Që aty shtrinje që. Hajde, qu! Qa pa di hote dhe ti? Thu, të qënit kom shtimus mu me zërë, që? Ka dole, shtrija. O, qikë që s'ko marë pi qefit të për pizorit. Më se prek, më se prek, Po qka po bërtet ava hile si kur me konë 7 zone dhe ti hajt ava hile me se betë po dhe një kome ke e pas ke vro. O, vallohi, kejtë sarë ti kom provu veç me pjell, nuk kom pjell, halo? Ju lutem, nuk do të me thonë me pjell, për do të me thonë me lind. A një dhe që ato se kom bo, halo, qirat kejti kom provu veç me lind, nuk kam lindur. Doktor, po thot nuk kum pjell, halo, po më duket 7 zone është. Po së pashi sigur. Vete, thuj, gëm. Vete thuj në cilën muj është. Miq, në cilin mu je? Ka për jo në batë, këshyre në kalendor, që të të qëfar dhe imë kom ty bëmë në spedi e le më mujin. O, ja, ty du të me ditë në cilin mu je? Po, din në bënë në vetur, që të dikun. Këtë bjebuar e basë, nuk e di, që të. O, ti doktor, po E thëtë në tash po bjebuar mo, për para roke herët, tash. Po thëtë në 10 po së është bashi sigurt. Kjo Direktor, vete thuj, për ki problem, thuj me gjakderdhje, vete. A ki gjakderdhje? Ti mrigja, po ki gjakderdhje. Ma heret, ko që si shumë bëlloj po, ta gjakderdhje tash mu javashit, monal. Veç, s'po këzhe me këshyrë.
doktor, për thët, ma herët ka pos gjakdere, tash ju pas kanal. Ai pacientin se ka pas me linda? Aha. Si. Halo se ka vakte me lind, ma se pa vezvese po kësi. Vetë thuje, a ki të lashe me ujë, vetëm me ujë. O, Amilj, Haba, sa? e kështu të loshe me ujë, a ki? Lohe, ku pe debre? Për shena doktor, ati jem eksperta. Po ti be me të kalzu be bat. Po të kalzoj be se ti si qika jemja të kake. Po. Ma lohe, uj po më shkon vodë. Bile notën 2-3 herë pa dal me pshur nuk po bënë se po bona qull. Po, valla. Së më përmoj hiq. Pret. Qërë jam. O, doktor, për thët për më shkën uje, vodë, për më duke këtë krejtë shpinja, kish marrë uje. O, do më vra klip. O, ti, ogjë, parketin ata ka prish uje. A ja, laminati kena qëtru. Për një me a? Po, se tash mo parket kërkush për shtratë, se di më di, po, i kum pas do njështë të salonin ma kanë shtru, tani ty këqyre vjeva zanotin sobat në altë veti kum shtru, një morë 2 bëth prapë. Po ti o mish ma se pas ke problem me uj, ti pëse s'pe thirë na mjeshtër të ujet asë, se këtë doktor është nuk mirët vesh me kanalizeme me uj këse. Aha, a më këpala shkobe vete e beqi, më s'petëpsh. Lju mojgja shkobe të thuj, me zdi me izolua, me ly me glede, me abrep, se katën e pare kom ly, po katën nalt, halo se kom përfundu, më thash më s'po. Allahin, kjo edhe në dit me qitë bremiq, pasot zbesëj që ka skele. Ani kam skelet e mi. Lea, nëse në ka shpja vita e Skelet e mija, i kam oj qika, i gore po për me mua, e së në zërë marë në vati, qa? Doktor, qa? Ka do, mi sa ka turë dhe durët. Oh, abre. Që të bje gjarë? Ku shoki? Ha, Tërri. o, bat. Qëtëso. Po qit, a ku ku me, o me, fit. Jo, që pret. Oj. Qëtëso. Lelet në rajë. Oj, që shpo nihesh? A? Që shpo nihesh? Me mbërtit, ma shumë që shtu me piskat një mirë, a me foljavash ju, vëlla. Jo, a? Po, Nuk thash që shpo nihesh. Oj, shkat mirën ki. o, bat, me pas post, mirë si shaor këtu për të halje morë, për dhe. O, bat, që të kom, sëm të një heq. Komen? O, doktor, pedi jëne, pas ka placent previa, se e ku mësu kërë nga ka në shkull, se krejt 7 zonave, kur ti ka qitët koma, kanë që si placente previa, po doktor, këta nuk gëdzojnë me linë normal, këta roste, Jo, a? këta duhet vit cezarian, këta veç mi prese, dryshkën kjo dhe fëmija. Ik beti, më dalim që shpo kake, o, doktor, Oj. komën, sëm të një heq. Ane, që qëtëso. Unë tash të kontrolloj, mos kider. Tash je ndorë teme. A, daliko. Shko, mërë, shatë, latë. Una? Jo, që zoje, jo. Aha. Ashtu. A ti shënej brend telefon? Jo, shtu aty. Oj, Ha, bat. që shëpo të emrin? A? Që urna. Që unë jam konë edhe në shkollë, po. Po. Emrin. A? Emrin, si e ki? A? Emrin! Që shë ki emrin? Aha, Habib. Habib, a? I fort, oj. O, mo. Mbi emrin? Beraktar jena në. Që të laush, sa? Jo, të të laush, gjylekorit jena. Ajo më të but. Në pak më urta. Gjilekahit ku ke? Gjilekor, Habib O, Baraktar. qëfar e bjam në qërët qka s'ko. Datë linja, oj. A? Happy birthday, Midj! Për të vetë. To jo. A thash. Fryshu i rau. Oj, Ha, sa vjet i ki? Sa godina? 68 i bëj, po nuk e dija shpit rashin gjerë. A 67 a 68 burë? Qa të dikon? Shtu e 68. Ma shumë nuk kam. Ha? Nuk kam. S'ki ma shumë, ha? Ja, e më falë që këj mu i shmitrit, kurse se pas një kur. Hajtë bre se nuk... Oj, Ha. Që di me mik mu, që se farë. që sa, tash, bu s'ki dertë. A donë me të kontrolu? Pa i përstaju më orën, po që mundësi. Po, s'ka problem. Oh, Vespa. Oj, a. a kina e dokument që lirohësh pi pagese? O, doktor, për 7 zondat jenë të liru me mëre për pagesë shteti ka liru. Mo, po përnom. O, doktor, unë e penzionere më batës, nuk ka si. Po, do të me pagu, për shatë punë vetën. A, si që një nëzërë për njerë, unë 2 avja, o për vishë kontrolon. Ja, që të hape gojnë tash kontrolloj, unë. Te që to do më marros në gojë, ja? Po, po kjo është medicinale, është. O, Hape gojnë, Qa? edhe thuj A. A? Jo A, po A të alfabetit të gjuhës Shqipe, shkronja A. Au, Ha, o batës. A më nëshbe batës më mani mund të të cëhi, në tonë, në shtë e qesë në konë se. Nuk e më konë, A, bres, a? batës, nuk di shkrim lezim,
As më zos di me dhonë. O, ka laj breki vish. O, vish në Hape gojen. praktik në kanë që neve në veshbe, o bas në teorisë këna mësu. Oj, hape gojen edhe thuj, Haj. O, doktor, po ti shtinja gishtin pësht jo në gëj se bebën së në shepi gëjës, po pi pështet. Unë dy bëhe o qipë, kuku. Bre, mos e përzi se halo se ke morë zanatin, mos e gut. Oj, hape gojen edhe thuj, Hajt. A me thonë me atë madhe të shkrimit, a atë vogël, atë shtypit të shkrimit. Oj, hape gojen edhe vish thuj, Jo, se nuk ti të pjell. Jo, po. Ma shumë rejtë, po. Hajde. Jo, oj. Nuk je të pjell, oj, dreshe e hangër. Ma buta? Ma but. Ma fërë, si kur të bot diska. Deshe ki punën, valla. Oh, peliva. Mirë, a munësh me më kalëzu ti? Shka të ka ndodhë ty që kjo arto? O, doktor Qeni. Hej! O, ka hapa. Hej! Momëre më si sjell pacientit. Doktore ti thunë, doktor Sheni, a ti fa doktore i thunë Shena? A ki ftyrë mas fori qëfar pacienti e pa edukumere këke këtu mënu me të rahatu me lindë te tu i thonë qenë, o bëdolla, din që me bo më shku kë, e nuk mund është me lindë 10-80.000. O, doktor, nanan, pe. O, qik, aje pas ka ftyre, mi thonë doktor Kodra, për të katedra. O, doktor. Qysh be doktore i Sheni, doktore ti thunë Shena? O, nuk të thonë ashtu. Këme dosht pak, më të idhnu kë nuk mund është me lindë 10 me gjithë miqë të. Tru, spekti që aty, o, doktor, nuk kështë të thonë më së nërvëzën shumë gjak në zetë të kake. Nuk kështë të thonë ty, doktor Qeni. E shka? Po kështë të thonë, o, doktor Qeni më ka hongër. Qeni e pasa. Qysh bra, nuk ka 7 zonë kë, Do për ti aspe shas më bërë pas të zonë. Jo. E drije që e unë këtu në kështë 7 zonë, a din qëfar ndjeni është kur të lënë shkur ta qesin pënin këtu. O, zët, është e pa përshkrushme. Tani me morë me telefonin, e mi abo një snap fëmis, e me qitë një stasëtëri, o budol, ta kishtë thuj sa lojke, sa komentin, e kështë morë kësi. Se viva la bakë, unë ka pas kaldu gruja, pa tërë s'ka po telefona. Qyre qëfar doktor, kalmë are, kalmë shku në Gjermani. Ullë veç pa. Për të fërë të shfelt për veti, veç na din jem të ta zonë rrugër. Ullë veç pa. Oj, kalëzëm, ku ka hongër Sheni? Libre që ti se s'ko ka 7 zonë. Ku ka hongër Sheni? A tu za druga, obo. Tu za druga, kesh që për të kalzej, pse? Dogri. Shpis, po. Se patën me orë do musafere, më që unë thanë shka blije një kukull zilë, edhe një fond saret, pa shka me shtapin që kësi pa qipsa, kësi sene me shavin, Napoliton ka shka tha blije se... Na egzema, Ishin orë në musafera? Do musafere kanë pas me orë. A ty be s'ka 3 javë që e ku mush plëtën e pëdrumin. Me harqë. A ne Harkov, shko mo? Po pedon fëmija, i shpendi shabija si pesh, diktojnë, ka qel, një, po konë që pipin. Po vish pipi, Po i shojnë dansa. Pa ke pi në dirë dhe në alohën me ta ngucë. Ku keshtu të kam? Ja, stop. Kova të shitur. Ja, stop. Nuk jam të dvetë ku të ka hongër të shiturja, po jam po të thamë ku të ka hongër Sheni, venin ku. Po, anë dhe ka qesë të në fund. Ka u këtheva për shiturës, të kalëzuve i bleta shtë sarzavate, këtë që patën më morë, do musafir, qani më hongër të dyrë të naserit. Plët kish pas qenë o gjallë të hongër si plonë, sa stërvigna tash dimi që po prejmë pas tërma holki, tash nuk piqet më kërkush në përruë në rejkë, pilon që është të hajtë, në përruë. Ty bes që tu që një 3-4, ma të vogli ishin konë. Po një i madhi shorët 2 eri, thash qëp nuk u largu i biri dreqit, këtë vëmë të kishë po. Oj, nuk jam të thonë ku në ka thonë atje të zadruga, ku të kanë hongër, po thonë në cilën pjesë trupit kanë kafshu shetë. Po në komë, bacë. Pa, doktor, kënë komë, që qëtë një cëp herë ka komën e shplutja nuk jetu ja po, hisë kë ke fleksibil edhe të. A përshë, bacë, bëllë mire ka qika, hisë të ka kësh fleksibil. Qëra e përqepë se këmë shpluur me morajrë. Ja, në regull, ta shë kuptova. Ne. Gom, mirë, në regull, dina, shetë kanë hongër në komë. Në regull, dina, shoj komë zëtë një. Po thët mi që kontë, doktore? A jo, bost, mështë të punë përzimin e kanë. Unë me dekë po kam një që kërja. Po shoj marë komë se du të me të kontrolu, o pacient. Doktor, atë asistoj, në qëtash. Vesh një sekund. Jo, bost, i kaj tjeti. I kaj ti.
Ja, ka dalë me shpak i kaj tjetër. Ma kadal, mo. Ka dalë bre mos e ban këmë dhe? No. Ma Dalë se kadal. sen ski. Ruju bat se po infektuar që të ti. Ja. Se për laki qantin kon të vaksinum. O valloj ti e kone... Pa. A përshë? Qëre, këtë kuq mu ka po. Hajde. Qërë, nuk është vara më dhe? Nuk është... Ajo, la bëll. Ja. Më falë, doktor, se kam fobi për gjokit. Ja, nuk është vara më dhe. Ku. I ka 4 plagë, 4 dhomë. A ke moca shenë Allah hile? Qeni shore të bas, që ka Ja, gjurë. bre shto ka do këti. Shiko, nuk është rrezik, ojë. Nuk është rrezik. E qka të na me bonë në qitë ras, doktor? Ja, ngëm. Ati në Gjermani. Në Gjermani? Pë. Ja, ta do të me trajtu më spori plagën, po për me poste më të kjarë. Se ojë, do të me spjegu kësaj qiks. Pse? Se kjo ka arë me marë zanat këtu. Praktikante. është praktikante këtu se ka me shku me punu në Gjermani atje, në spital. Në Gjermani me dhizë, kësve. Në Berlin, spital. E po do të edhe me të kontrolu ty edhe me spjegu kësajna. Tani, shqyqyr që më bos si be, po në me bos si vop. Po, Me që to, është- me qik 3. Shiko tashti. Po, e për shkak po do të me spjegu kësajna, po më ti të rejqet vish qunë kom, edhe kësa për mas. Qa ashtu? Qunë kom edhe kësa për mas. Ja, për mas, ja. I ka i ti e botë që ti? I Gjakovës, pse? Aha, tu këse tho, këthe për mas Marroki. Që? Ja, botë, që tjesh këm pas një migjone. Që? Më ka pas kalzu për para boj këtë dohan për Gjakovë, se mjellë që ndohan, e tham ka pas rani Herkuleta në Gjukovë. Po? Tha u desht, os, më i pikomës, po në musha. Tha u desht me shty, që shtu me bëth të këte të Uraklines. Se tha zgutë, isha mu gërmuc me ko. Ojë. Se Nuk jam- ka zonë kë këta Gjakovë që ka janë. Ja, mos ban panik. Ta pejan dhe prezenalit i kanë lanë takimet në Gjakove, por qatë puni ka jetë Gjakovare, se Gjakovare që janë regull, edhe pjesën jam i rrethit jam unë, qutin kom. O bas të shamu qunë koma mi që kom. O jo bre, o krye, pëse shka pëtun tek tash mi shu kom, kur të thash... Mas jena të koma, veç po të kalëzë, se nuk kom qef me kalëzune, kur të bëj mirë, po i ra fjolla o bas. E kum prej edhe unë një pasterm. Hajde me shnoshe hangshë, o kry. 800 kila zhivomir. E kina një bitë shkret që atë në katon, e mu dhem t'i thasht mive, mere qenjën në kom, e ja qunë thmija. Ana, ta diti për njerë. Po qysh, po. Sa. Po se, mes me dit njerë që kësha qune, po, shka merë gjënaj, kishtë tonë thmive, falimnirë shumë, se lëmë bë një bibës, thuj, falimnirë që ma ke qunë një në kom, mu ka dukë që mi qunë dyjat, edhe, fort jo u përmalove. Edhe neve në përmalove shumë ojë. Do ke i bo mirë, vala zët i ta këthen, herë do kur. Ojë, që të ashtë në kom? Qërej, kanë mujtë më më hongër keqë, kanë më mlupë, Qunë që kom. e sa do që pështu edhe shpe kom. Qunë kom. Po, që. Ka pështu Që edhe koma. këto për mas. Që. Pa. Që rridrejta. O s'muj pi komës, o bat. Këto knena, për mas. Jo, për mas. Kejta? Po, Arë. studente, qito, ta shti marrë shajnë. Po. Pacienti si pacient ka shumë gjymtyre. Po kryesorja që intereson mjekut, gjymtyra kryesore është prepanica. Pra, është në popit është bërta. Se po thu doktor, për na në shkyll nuk kena mësu, se po thu pjesa kryesore bëtha, na në shkyll kena mësu që është pjesa kryesore është kryte dhe zemra. Po, kryte dhe zemra është e vërtet, e kanë rëndësinë e vetë. Po, ti fitimin e kishë to. Ti pisi sa në fiton. Se krejt këto gjymtyre, Guhet doktore, mas jorë me morë zanopë, Sa si është? përzi. krejt këto gjymtyre janë të lidhme me shtashton. Po. Me bë. Ki po, se i dhem kryt, A? ti ja jep një këcini, këtu i men ka kryt. I dhem veshi. Si të bëjmë edhe një këcin vesh, ti shikoj ja jep një këcin, ja men veshën atje. A ki për asysh. Ti kryesoren për doktorin, fitimin kryesor, ti e kish to. Po. Bëthën, dhe me thonë. Bëthni, i kushton vëmendje, ti ketë fitimin, ketë bukën për qizon ati me nëzën. Ke që aty vallau. Qa është po? E, Qa është, është të knina? ka. Sa peshe? Ti përpora të Pa po, këta është të knina? Një dhe kod doktore. Unë po t'i shkuj sto. Unë mas pari, po t'kallë të drejtë. Une. Po unë nësëm po rritë. Olle. Qëre bo, që ngëm, një dhe kod doktore. Se po thu. Ngu e bo, që qka të thotë, se si shtu ka të të mësu për keqë. Se mas pari unë për veti po t'kallë zaj. Me pas lonë bëthën për mas me më fryu, kisha i. Kisha pështu. Po, unë e rrulla për mas, e unë e danga aty, kisha jam trim, e më sakatu unë qëndë ma shkoqin komën. Shumë e kryd, e ka pështu që ke bëth për mas. Me ditë. Se edhe këta politikanë tonë, e ke po, këta nuk shkojnë mu shkollu me mu shkryt, me drejtu kryt me nreq, po mu në hygjim të bëtha.
Dhe me ratu se cili Ho bëthën me ratu me unë garriga, si të unë që në garrig me bëth, mo nuk shko që ne u kajtë numën, hiq, në gjitën e pra ty. Allahin mire keni, ti ozhe dhe ti doktor, se që kjo puna bëthës ma ne u bo. Po të kalzej drejtësën për veti rinë Instagram fort. Zini bis, kun, nuk sheh, femna, mo të bo fotografim ftyre. Krejtë më veç bëth për fotografojnë më fajnë në shpreje. Bile që kjo kaloshi, që ka ja ka po hojrin bëthës vetë, po të kalzej drejt, as isa qësi, as ja ka po aty 10 libra që i ka botu ma shumë se kaloshi bëthës vetë. Me librat ati kaloshi e fshin që ato shka përmenti. E doktor, që ka me bo ta shënë në këtë rast në Gjermani? Dhe shpak se ta shkruj që të recepa... Më se pingën se ajo të shkru. Qërë bo, tu në të kalzoj, më falë që pi përzina në profesion. Ja, hajtë se kokej me që më bërë. Nga më bocit, ti kur shkesh ka qenë në Gjermani, hapi sujt, bëni lull, ti e bëni, që ti dërq, edhe këshyri Gjerman, tak, qyri në bërë, veç në bërë, së të mësi këshyri. Ka i Gjerman që ko bërë thëre e ajt, trosh, për ma, që i ko kuljetin e trosh, që ati e rëkju, më sudoj, kështu, ndash me fitu e me përparu, me hes përpora, e shola, veç për të mire, përpora, përparënje, fitënje. Ozi! Mos harrosh atë. Kërku me si qasy. Veç për cjelli, për. Në resta? Cilën? Recepin? Po. Shtu i ki shkru me krejt? Qfar gunë ho pas ki shkru këtu. E një me më thojnë që mjekët e kanë shkrimin si me shkru me kompë. Ozhi, ti kam shkru krejt i lashet? Po. S'ki nevoj me dalë mi ble as një kërkun. Shko të ajo. Po, bacit. Afro, qëto, heq me s'livret. O, mere, se s'pë marrë shavesha ka shkru në ta. Oj, sholla, me s'pëdu më shnësh. Ta s'ka qit kryp e kip. Qëre? Qëre? E merë kipën. Po. E grimcën imt. A din që e lëshën një farë ljongi. Po, e di, ja ka marak që ta. Ja këthen që ati me gjithë langë edhe kepës grimcu me ja këthen krypën. Po. I qetë me një farë, a din të dillat për pora që e kulleshin djothin. E di, që i rrjedh. E qetën që ato edhe afrën rëskomës. Po. Ani, ja, unë nuk di veç, ja grushtën, ja. Po. A bon shatë të pranë marrë në i qërë me kipë. Ja, të ju i dini fund të juve. Të pas ka qitë ufëll. Qëre? Qito ta ka qitë ufëllën. Po. I lynë qeropat nëse ki temperaturë, se mënët me të kopë zjarminja pi varës. Po. I lynë me ufëll qeropat si kur me dërë. Ani, ba, qanë. Ani, falim mirë. Pas ka qitë kumpira. Qëre miqë? Ha, ba. Ka qitë kumpira. Po, patate. Nëse të dhem kryt, i sëptën. A din, nuk i prejnë kështu si për fret. I sëptën qështu, tëk, i qetë me një qase. Ka të zova, që di, mindel, edhe i lidh kryt si bruslia në vakt vetën. Po. Si kur me dërë. O, kryt. A s'kini ma shumë kumpira? Pa tash, që ta nga kanë qëllu që ka që për sopë qënal? Ta moti? Ja, nuk e kam bolën e ma. Taman të nëzënë, edhe këto e ki rezervë për 2 det ki. Ani tjerë ti blenti. Pas ka qitë huder për tansian. Qëre? Ba. 2 thelba. Njonin para dite tjetërin mas dite, edhe po të kalzoj kur mo qumë se ki tensionin. Vish pak, bac. I loqë. O, doktor. Ves pak. O, doktor. Ves pak. Doktor. Ha, bre? Nga. A më nëshë më më nërru qëtë receptën e hudrës, be? Pse? Shka o botar? Shka o botar? O, ka me donë me një pevaqic, ma vërë. E pali, vjeni ragujes. A më nëshë më më nërru me orbit? Orbit? Se ashtu kështë e kam një dhëmë prej, qëtu. Që të një orbit në të ndrë? Po. A një hudrën e marrë me veti? Mira, Ja, po cëtë është. Hajde si dush, hajde në shtakone shoqë. Hajde për vjetin e blenë në dugoj, se ty bën paska. Ama në më në doktor me buën të mi. Oj, ti, qik. Falim njerë shumë botë. Le ma qëtu këto? Një orbita pote. Po, e blenë në dugoj, po ta ka qitë edhe një kanor me mot tansionin. Qëre? Pret? Ha? Duke ki gjakin stabil. Po? Do të me matë konstant, do të me shku të e matë gjakin vazhdimisht. A, bën be basë ma të vogël në një kini.
Ku ka shumë i madh, ku ka për bikat mja më tensionin. Ma të vogël e një. A ki digital? Jo ndol do digitali, di. Po, e ki digitali, që të hajtë të. Pres. Ha. Që këtë tamam të kaka. A tu kaka që kë? Po. E, O boba, s'falimnirë shumë. to e ki digital. Vesh janë gjetë tensionit që të. Po, Edhe, Edhe Ta të ditën e mirë. U kryoj, merë i lashe të hecë tashtë. A me shku, a? Po, u kryj tashtë e ki mirë. krejt, terapin e ki që të. Falimnirë shumë. Ku po të me shku, bo, që ti thoi në Gjermania që? Në Gjermani në Berlin, kësmet e pash po zëtin. Në Berlin? Pë, që ke gjezi. Ani bas, tani, ani bash mirë. Pse? Shko, shko. Po pse në vete? O, të veta se pas kemi avkojt në unë valoj edhe që në Berlin, shajan. Edhe këtu shka e nisha këni nejt e i stash e këni kojt në unë salati këni bo. Pacient, Se atëra që... këtu mja u qitë men, na i kujnë të pas atje mordha. O, thash që ju thama të në të mive, po ga bëni, po shkoni në për Berlin tash që kanë shku, për këtu ujta qenë spital, keni me me gjysa. Shkoni të smut, dilni sakot. Shkoni të shnush, dilni të smut. Hajde për të mirë u pofshim. Bocit, mes harra, amane, Gjermën, vish në bëth. U kryrë, njësh. Qa është? Edhe ti mës harra shtrëngaj e bëthën kur doli qetë. Më sheli mo. Qa është? Eu, doktor Helegend. Harrova, numrin s'ma dho, apo dënë me dole o ti? Apo do thë i ke piron tash me mëru salat me që to kepe këpë që mëru. Vesh kumpira ziset rëgë borke. Eu, doktor, krejt puna e mjekësis vesh për rrëdh bëthës i shkon. E kësha di që ka shkolla ju që isha orë. Natën e mirë. Natën e mira, më epë që telefon se jemi është. Ftesëm, Po falimderit. kujdeset për dukjen tonë? Për dukjen time, Për dukjen time po për kujdeset e mërdhimja. Që është pa njëhesh! A? U do është ta kapullin. Okej, hajt. A? Dat lindja! Happy birthday! Happy birthday, Oj! Happy birthday! Happy birthday. To ju. Bravo, Ta qashta. që veden. Oj! O bas. Ha. A më nësh mani mu bre bas. Më s'kesh, bas. Nuk bërë me kesh me plak. Nga bacit. A më nësh mani mu të të cëhi. Da to dhe të qesë që. A? Qaj komt. Jo, bas. Jo. Jo, bas. Jo. Mi që kont, për thët. Jo, bas. Se? Ja. Jo, bas. Jo. Ja, gabim je. Pa. Ole, për qef me marë flatë se këm qenë. Pa, tash. Di qa bre. Edhe me të kontrolu ty, edhe me jesë pjegu kësajna. Ani, bas, tani, shqyqyr që më bos si be, por me bos si vop. Po, me qashtu. to, me qik tri. Ashtë galzaj. Ja se më ka kalzu muë, mi gja jem. Për para ka bojt dohon. Për shakoll. Vjallë që të halë. Qunë kom, qunë. E bat, para se më qunë kom. Ha. Viq po du me ta kalzu një rast. Ha. A e tha më të gjakovës? Ha? E tha. E ke thamë, e ke shita tamë. U bo, vështë të shtë di.